Elton, të përshëndes, cilat janë të dhënat që vijnë nga ky zhvillim i minutave të fundit? Në fakt është një informacion i minutave të fundit, Sokoj Sinomati është arrestuar sërish nga policia e Vlorës, ndërsa ka përfituar nga amnistia penale një ditë më parë ku vonte dënimin në burgun e Fushkrujës. Të pak nga burimet policisë, pasi ende mungon një informacion zyrtar nga këtë fundit apo arsyet se pse Sinomati është arrestuar sërish pasi ka dalë nga burgu ku ka përfituar nga amnistia penale, konfirmojnë që ndalimi i tij është bërë pasi gjatë orëve të para të ditës së sotme, ndërkohë që ai vetëm mbrëmjen e dieshme ka mbritur në qytetin e Vlorës, pasi është liruar nga burgu. Kujtojmë që Sokol Sinomati të muajin janar të këtij viti ishte vrarë edhe djali në balkonin e banesës së tij në lagjin Hajra Çakëri të qytetit të Vlorës, Gëzim Sinomati. Një ngjarje kjo për të cilën të shpollur shpesh, një gjarë e kjo e cila ndodhi pas një atentatit të kryer me snajper. Sokol Sinomati, ose një orë me nofkën Buzderi, ishte i dënuar për një gjarë të ndodhë në vitin 2002 në qytetin e Vlorës, për një vrasje dhe një plagosje të ndodhë pikrisht në qytetin Bregdetar, për cilin ishte dënuar nga drejtësia dhe tashmu vonte dënimin në burgun e Fushkrujës. Normalisht, do të presim për informacionet të tjera rreth motivet e arrestimit apo të ndalimit të Sokol Sinomatit apo shoqërimit të tij nga forcat e policisë, se përse është bërë ky arrestim me një pasi ai është liruar apo ka dalë nga ambientet e burgut të Fushkrujës pasi kishte fituar amnistin penale. Të falenderoj Elton Nika sigurisht për të tjera detaje edhe gjatë edicionit Tirana Live, por edhe gjatë edicioneve të tjera do të mund të lidhemi me kolegun ton në